Presidenti sapo zgjedhur i Malit të Zi, Jakov Milatovic, me lëvizjen e tij Europa Tani, premtoi antarësimin e Bashkimin Evropian duke mos harruar të theksoi mbështetjen dhe rëndësinë e forcimit të lidhjeve me Serbinë. Ishin gjysmë milion qytetarë që votuan në balotazhin që shënoi një humbje të rëndë për ish-kreun e shtetit Djukanovic. Milatovic u bë kryefjala politike si ministër i zhvillimit ekonomik pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020, që rezultuan në qeverinë e parë që nuk drejtohej nga Partia Demokratike Socialistëve. Babai tre fëmijëve, ai la gjurmë me një program ekonomik të diskutueshëm, që ndër të tjera dyfishoi pagën minimale. Megjithatë, paga minimale është aktualisht vetëm 450 euro në muaj në vendin e vogël, i cili mbetet shumë i varur nga turizmi fal plazheve piktoreske përgjatë Adriatikut. Milatovic ka lindur më 7 dhjetor 1986 në Titograd, sot kryeqyteti Podgoricë. Gjyshe dhe stërgjyshe ishin partizan Jugoslav në luftën e dytë botërore. Studimet universitare në degën e ekonomisë kreu në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Malit të Zi. Ai kaloi një vit akademik në Universitetin Shtetëror të Illinois si student në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një semestër në Universitetin e Ekonomisë dhe Biznesit të Vienës dhe një vit akademik në Universitetin La Sapienza të Romës. Milatovic përfundoi diplomën e tij master në ekonomi në Universitetin Oxfordit. Ai ka punuar në LMB Group Podgorica dhe Deutsche Bank Frankfurt. Në vitin 2014 ai u bashkua Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim në ekipin për analiza ekonomike dhe politike. Në vitin 2019 ai u promovua ekonomist kryesor për vendet e Bashkimit Evropian, duke përfshirë Rumaninë, Bullgarinë, Kroacinë dhe Sloveninë me bazë në zyrën e bankës në Bukuresht. Ai ka botuar një seri artikujsh dhe është bashkautori 2 librave. Milatovic votoi për pavarësinë e Malit të Zi në referendumin e vitit 2006. Ai prezantohet si krishter ortodoks serb dhe është pagëzuar në manastirin e Ostrogut. Milatovic e identifikon veten si malazez nga përkatësia etnike.